Familia Dedvukaj njofton bar komunitetin se ndroi jetë në moshën 39 vjeçare Nikollë Toma Dedvukaj. Baba i tij, Tom Nishi Dedvukaj, bashkë me kushurinë dhe barfisin Dedvukaj, qesin hatin për të ndjerin Nikollë ditën e martë në datën 11 korrik prej orës 2 deri në orën 8 pasdite në Vasek Funeral Home në 22 mile dhe Shunner Road në Shelby Township. Trupi i të ndjerit do të përcillet për t'u varrosur në vend lindje në Hot në Malësi. Shpirti i tij pushoft në paqe.